kryeqyteti i Ukrainës, Kievi, është tronditur sërish nga një valë fuqishme sulmesh vetëm ditën e djeshme. Ka pasur të paktën 4 të vdekur dhe shumë të plagosur të raportuar deri tani. Rusia kishte kërcënuar në fakt me hakmarrje kohë më parë ndaj një sulmi në territor të pushtuar. A tregon ky sulm masiv se lufta po hyn në një fazë edhe më të rrezikshme? Po, unë pajtohem me konstatimin tuaj që lufta me gjasa po hyn në një fazë të rrezikshme të saj, sepse edhe pala ruse ka shprehur që dëshiron të jap fund luftës për shkak të zgjathjes së saj të jashtëzakonshme në kohë. Po themi që ka kaluar kohën e përfshirjes së Rusisë në luftën e dytë botërore përpara 80 vitesh. Dhe si pasojë ka patur edhe ndihmë jo të vogël ekonomik në Rusi, përveç se në perëndim dhe patjetër në Ukrainë, që dëshiron të jap fund, por me veçantinë se mundet që të kryej një sulm final përpara përfundimit. Një sulm i cili mund të ketë pasoja të mëdha në dëme ekonomike dhe në njerëz dhe në infrastrukturën civile mbi të gjitha në Ukrainë. Kanë qenë këto zëra që kanë qarkulluar edhe prej takimit ose më saktë prej diskutimeve dhe replikave në distancë presidentit Zelenski dhe presidentit të Bielorusisë Aleksandr Lukashenko, sepse mendohet që mundet që Rusia të ndërmarrë një sulm në Ukrainë duke përdorur territorin e Bielorusisë. Kjo për arsye se pikërisht zona e qendrës së Ukrainës dhe Kievit gjendet më afër torit dhe kufirit bielorus, kështu që mund ta përdorin si një levë për të fituar avantazh në territor. Sa i takon sulmit të ditës djeshme dhe të natës pardjeshme, pra midis 20 dhe 21, ajo që mund të themi ishte një përgjigje e pritur nga ana e Rusisë për shkak të taktikës asimetrike në luftë që Ukraina ka nisur tashmë prej javësh dhe muajsh. Shikoni se çfarë po ndodh. Ukraina, duke kuptuar vërsinë e luftës në front edhe ngecjen e disa muajshme të luftës në front, pikërisht aty ku gjenden edhe 4 oblastet, pjesa më e madhe e cilave është e pushtuar nga Rusia, ka vendosur që të përdor taktikën të cilën tashmë e ka përdorur edhe Irani në luftën kundër Shteteve të Bashkuara dhe Izraelit, që është nëse ti më godet mua, unë të godas ty në thellësi të territorit edhe të shumë larg frontit luftës për ta bërë luftën më të kushtueshme. Se Ukraina ka goditur në thellësi ose në brendësi të territorit rus, rafineritë e mëdha të naftës, impiantet, portet e mëdha, pra terminalet e eksportit të naftës dhe të karburanteve ruse në botë, dhe objektivat e tjerë siç pretendohet nga pala ruse, të cilët janë objektiva civil. Ka patur një intervistë para rrethësh nga një komandant Ukrainas, Robert Borovdi, i cili është komandanti i mjeteve të papilotuara të Ukrainës, këtyre avionëve apo dronëve, të cilët janë pa pilot, janë automatik. Dhe ai e ka paralajmëruar gjatë asaj interviste, mos gaboj tek Politico, që Ukraina do të fillojë dhe do të godas objektiva në thellësi të territorit rus, duke ja bërë shumë kushtueshme dhe më të shtrenjtë vijimin e luftës rusëve në front në Ukrainë. Pra kjo taktik e luftës asimetrike të Ukrainës ka sjell, siç ne e pa mirë, edhe luftë edhe goditjet me dronë në Kiev. Ishin rreth 600 dronë edhe rreth 90 raketa në sulmin e natës parëmbrëmshme, pjesa më e madhe të cilëve u interceptuan nga sistemi antiraketor i Ukrainës, por në fakt ky është edhe qëllimi i goditjeve të tilla masive, që një pjesë e mirë e dronëve dhe raketave të mbingarkojnë sistemin mbrojtës kundër ajror dhe një pjesë e vogël pastaj që ngelen të arrijnë në objektivat e tyre. A mund ta përballojë Ukraina një luftë të gjatë pa mbështetjen e vazhdueshme të Perëndimit? Jo, sigurisht që jo. Ukraina në fakt ka qenë në një mënyrë ose në mënyrë tjetër një
vend ku Perëndimi dhe NATO kanë bërë një luftë proksi me Rusinë, sepse armatimet e Ukrainës janë armatimet Perëndimit, armatime amerikane. Trajnimet që ka marrë personeli dhe ushtria ukrainase janë nga britanikët amerikanë pra nga vendet e NATO-s. Kështu që është e paimagjinueshme që Ukraina të mundej ta përballonte vetë këtë përballje me Rusinë. Sado që edhe Ukraina do ngelet mbrapa me përgatitje ushtarake. Është diçka për të theksuar që tashmë kjo luftë 4 vjeçare ka shndruar Ukrainën në vendin ndoshta të parë në botë sa i takon teknologjisë së dronëve dhe luftës me dronë. Pra është vendi që ka më shumë përvojë se çdo kush vend tjetër në këtë moment që ne flasim në luftën me mjetet pa pilotuara me dronë. Dhe kjo patjetër që është e pakonceptueshme pa ndihmën e Perëndimit. Në fakt kjo ka qenë edhe shkaku një nga shkaqet më saktë të çarjes midis Evropës dhe Amerikës brenda NATO-s, pra çështja e Ukrainës, sepse Evropa ndjer edhe pasigurinë e pranisë ruse në kufijtë e saj. E ka patur të nevojshme ombrellën mbrojtëse të NATO-s, që është ombrella në fakt amerikane. Kështu që megjithatë kemi lajme të mira ditët e fundit. Amerika vijon që të shes edhe të ketë kontrata për shitje të armatimeve në Ukrainë, siç ishte para pak ditësh, para 4 ditësh. Mos gaboj tani, marrëveshja me tamentin e shtetit për një shumë prej rreth 108 milion mirëmbajtjet sistemeve antiraketore HOK në Ukrainë. Kështu që patjetër Ukraina i qëndron dhe përfaqëson të gjithë qëndresën e vijës euroatlantike, për aq sa vija euroatlantike vijon të ekzistojë ende, nëse vendet e Perëndimit në krye Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk e braktisin këtë objektiv dhe nuk realizohen ato planet që deri diku janë dhe konspirative, po mund të jenë të vërteta, nga takimi i Alaskës mes Trump dhe Putin për ndarje të vijave të influencës qartazi Ukraina dhe ndoshta Evropa lindore do të binin pre e influencës ruse dhe ky do të ishte një lajm as pak i mirë. Po, a ekziston ende mundësia për negociata paqeje apo palët janë më larg ose kur nga një marrëveshje? Tani, mundësia për të ulur në tryezedimesh gjithmonë ekziston, të paktën në nivele teknike, ashtu siç edhe ka ndodhur. Në fillim mbaj mend në Stamboll dhe pastaj në vende të tjera, në Zvicër e tjerë, por sa i takon negociatave të nivelit të lartë politiku, do të thoja që ende nuk kemi dëshile në horizont. Sepse presidenti Putin e konsideron levë shumë të rëndësishme Ukrainën që ta negociojë për pak gjë me nënën edhe me Perëndimin. Për më tepër kur një faktor i rëndësishëm i NATO-s, siç është Evropa perëndimore, vijon dhe të mbaj sanksionet ndaj Rusisë. Gjë e cila në fakt më shumë i ka shërbyer Rusisë se sa i ka shërbyer Evropës, duke detyruar Rusinë që të diversifikojë tregjet nga tregjet evropiane në ato aziatike. Por duhet shihet edhe qasja e presidentit Trump nga ana tjetër, i cili nuk duket se është shumë i fokusuar tek Ukraina. Tani që flasim, është në pritje jemi gjithë në pritje të një marrëveshje me Iranin dhe ai është duke punuar atë. Kështu që Ukraina ndoshta do duhet të ngel pak më vonë. E thash edhe një herë që sa i takon konfliktit në Ukrainë, të gjitha palët janë në favor të përfundimit të këtij konflikti. Por se si ky konflikt do të përfundojë varet shumë dhe për palët në të dy anët e llogores ka domethënie të ndryshme. Presidenti Putin i izoluar diplomatikisht, kemi parë edhe në paradën e ditës fitores në 9 maj dhe zakonisht kur një lider autokrat gjendet i
i izoluar dhe për më tepër i vendosur me shpatulla pasmurit prej kërcënimeve të shërbimeve sekrete, paradajmërimit të shërbimeve sekrete se i kërcënohet jeta. Ai ishte i prirur që të lëshohet më pak. Që ngjelet për të parë pjesa e negociatave të nivelit lartë politik. Nga ana tjetër kemi edhe deklaratën e Donald Trump për marrëveshjen me Iranin, ku ai thotë se ose do të jetë e shkëlqyer ose nuk do të kemi fare marrëveshje. Po, kam fjalën për deklaratë, këto janë forma presioni publik. Presidenti Trump i tashmë i mësuar që e ka këtë veti në ligjërimin e tij, duke që edhe nga fusha e biznesit, e trajton marrëveshje si një deal ekonomik. Pra kjo ose do të kemi një marrëveshje të mirë ose nuk do të kemi marrëveshje fare, është ajo që amerikanët e konsiderojnë take it or leave it, pra një marrëveshje të gjithën ose refuzoje të gjithën. Megjithatë, për te dekadave duket se ka një afrim të palëve, si nga ana e Shteteve të Bashkuara, ashtu edhe nga ana e Iranit. Është një afrim i ngadalt, është një afrim shumë i kujdesshëm, nuk mund të flasim ende për një memorandum mirëkuptimi, jemi në pritje të palës që po ndërmjetëson që të ketë përqyeshmëri të dyja krahëve përpara se ata shpallë, kam fjalën pikërisht për Pakistanin. Por ku duket se e kemi këtë afrim të palëve, duket pikërisht tek shqetësimi i Izraelit. Diskomforti që na vjen nga Tel Avivi është një letër lakmuesi për të na treguar që gjërat janë duke lëvizur drejt një marrëveshjeje. Sigurisht, nëse ne lexojmë të gjitha lajmet që vijojnë të qarkullojnë edhe në këto momente që ne flasim për mundësinë e një memorandumi mirëkuptimi, lë pak vend që të imagjinosh se për çfarë mund të bëhet fjalë se këto dy palë bien dakord, sepse çështja e ngushticës së Hormuzit jon të ngelet e pasgjidhur, çështja e pasurimit të uraniumit të Iranit vijon të ngelet e pasgjidhur, çështja e atëve të ngrira iraniane vijon ngelet e pasgjidhur, po ashtu çështja e sanksioneve. Kështu që unë nuk e di tamam se drejt në çfarë terma do të arrihet ky memorandum mirëkuptimi, por di të them se sido që të jetë puna, edhe për çështjen e uraniumit, edhe për çështjen e ngushticës së Hormuzit, që janë ato dy më kryet, palët kanë mjaftueshëm leva në dorë që të arrijnë një zgjidhje, siç është për shembull dorëzimi i një pjese ose ndoshta gjithësisë uraniumit pasuruar të Iranit tek një palë e tretë që mund të ishte, mund të gjenden mundësi që të dyja palët të finalizojnë këtë marrëveshje, nëse mund ta themi, që vijon pastaj edhe me zgjatjen e armëpushimit në afat kohore dhe me një tagim të dytë me ndërmjetësimin e Pakistanit ditët e para të qershorit mes Shëbasit dhe Iranit. Pra, mund të gjenden mundësi të cilat mund t'i bëjnë palët që të afrojnë, siç është për shembull dorëzimi i uraniumit pasuruar të Iranit tek një palë e tretë, ndoshta tek Rusia, ndoshta tek Kina, apo gjëje e mënyrës apo një formule për ta menaxhuar ndryshe ngushticën e Hormuzit përmes vjeljes së një tarife nga të dyja palët, ose vjeljes së një tarife direkt në terminalet e eksportit naftës në të gjitha vendet e gjirit persik për ta bërë procedurën më të lehtë. Pra, unë them që leva dhe mundësi ka që të mbrihet në një memorandum mirëkuptimi, thjesht duhet vullneti i palëve. Dhe siç e kemi ndjekur edhe nga deklaratat e presidentit Trump apo sekretarit të shtetit, pritet që brenda ndoshta 48 orëve nga dita e dieshme, që do të thotë edhe një ditë më shumë, të jemi në
pritje të shpalljes memorandumit të mirë kuptimit edhe më tej pastaj një marrëveshje të mundshme gjithmonë. Marrëveshja ngelet e mundshme nuk është ende e sigurt. Nëse negociatat dështojnë edhe tensionet do rikthehen në konflikt ushtarak dhe marrëveshja nuk ka për t'u arrirë, çfarë ndikimi do ketë kjo përfundimisht në lindjen e mesme dhe në tregjet globale të energjisë? Sigurisht përpjekjet për marrëveshje mund të dështojnë, sepse palët tashmë që flasim janë pozicionuar diametralisht kundër, pavarësisht afrimit ose përpjekjeve të ndërmjetësuesve apo qoftë edhe të vetë palëve për afrimin. Siç edhe presidenti Pezeshkian për shembull ka deklaruar dje që Irani nuk synon të ketë mëndo presidenti Trump që ka thënë që Irani pra ka një përpjekje nga Irani për tu afruar. Po gjithmonë mundësia që të dështojë gjitha ekziston. Pyetja që ne mund të shtrojmë është çfarë do të përfitonin palët nga rikthimi në konflikt. Unë nuk di të jap një përgjigje kësaj pyetjeje, në kuptimin që nuk e di se cili do të ishte skenari i Shteteve të Bashkuara në rikthimin në konflikt për të arritur diçka më se çfarë ka arritur tani që praktikisht është shumë pak në kuptimin strategjik të fjalës. Po nga ana tjetër nuk e di se çfarë do të përfitonte edhe Irani nga rikthimi në luftë, më shumë se çfarë ka arritur tani që është një përpjekje kontrolluar strategjikisht ushtrisën e Hormuzit dhe tregtin e naftës, por nga ana tjetër është shoqëruar me një faturë shumë të lartë të shkatrimit të infrastrukturës që ka pësuar gjatë këtyre ditëve. Kështu që nuk e di se cila do të ishte mundësia më e mirë e palëve. Tani, sigurisht që brenda administratës Trump ka zëra që kanë thënë se këtë kohën e përpjekjeve për marrëveshje, administrata Trump e ka shfrytzuar që të afroj pajisje dhe anije të tjera ushtarake në lindjen e mesme dhe një numër të madh trupash dhe thjesht është duke u bërë gati që të hidhet dhe të rinis sulmet në një format të ri, ndoshta boots on ground, pra me çizme në tokë, me ushtar, gjithsesi gjitha skenaret e kësaj natyre nuk është se sjellin parashikimin më të mirë apo ndonjë arritje të materializuar të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Nga ana tjetër, sigurisht që edhe një palë e tretë që jemi ne të gjitha vendet e tjera që varen nga furnizimi energjetik i gjirit persik do të ishin një humbës i madh, sepse patjetër që Lutja e Ngushticës së Hormuzit i ka rritur tashmë çmimet. Një rikthim në konflikt mund të rrezikonte edhe mbylljen e ngushticës Bab-el-Mandeb si formë hakmarrje e Iranit përmes proksive të tij Houthi në Yemen. Po një mbyllje e tillë do të ishte katastrofë për çmimet e naftës. Pra mund të çonte një fuqi nafte ndjes mbi $150, $200, gjë do të ishte terminale fare për industrinë edhe sipërmarrjen nga lënda e djegshme. Kështu që unë nuk e kuptoj se çfarë kanë për të fituar absolutisht të gjitha palët nga konflikt, qoftë SBA, qoftë Irani, qoftë po duashti edhe Rusia dhe Kina për shkak të furnizimit me lëngë të djegshme, sigurisht Evropa jo. Po edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës që tani kanë dalë si një eksportues i gazit natyror dhe i naftës, po e vuajnë pasojën e rritjes së çmimit të energjisë të lëndës së djegshme në treg. Kështu që mendoj se të gjitha palët duhet jenë të prirura dhe besoj që janë të prirura që mos ketë një rikthim në konflikt, por të gjendet pikërisht rruga e finalizimit të memorandumit të mirëkuptimit edhe një marrëveshje më pas. Shumë faleminderit për intervistën. Faleminderit juve.